Arjola Demiri dhe Monika Lubonja ishin një ndër emrat më të komentuar brenda shtëpisë më të famshme. Dy aktorët krijuan një miqësi të mirë, që duke se do të vazhdonte edhe jashtë. Mirë, po shumë shpejt gjërat ndryshuan dhe pas daljes në shtëpi e famshme, raporti i tyre u lëkund. Megjithëse ishte më së qartë se gjërat mes tyre nuk ishin si më parë, u duk sikur Monika dhe Arjola ishte shohën mosmarrveshjet e tyre. Por së fundmi, Monika kalon të kuptohet se nuk ka miqësi mes tyre. Një ndjekës e ka pyetur Monikën nëse flet me të, duke i lënë dhe një kompliment. Por aktorja i ka ignoruar pyetjen e fansit, duke pohuar vetëm komplimentin e bërë. Mirë po ajo që vihet re, është sa ta e ndjekin njëra tjetrën në Instagram akoma.